Një ngjarje rëndë është shënuar në qytetin e Vlorës, ku një konflikt mes dy të rinjve përpaksa nuk është kthyer në një tragjedi. Një 30 vjeçar nga Shkodra, i identifikuar si Fasil Likaj, ka qelluar me armë zjarri duke plagosur ish të dashurën Konstantina Zana. E reja është dërguar me urgjencë në Spitalin Rajonal të Vlorës, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Falë reagimit shpejt të strukturave të policisë, të forcave shqiponja, edhe shërbimet policisë gjyqësore që kanë qenë afërsi të vendit të ngjarjes, është bërë mundur neutralizimi i personit të dyshuar që ka qelluar me armë zjarri. Është sekuestruar arma e zjarrit dhe personi është aktualisht ndodhet i shoqëruar në ambient të drejtorisë vendore të policisë Vlorë. Policia ka arrestuar brenda pak minutash autorin duke i sekuestruar armën e zjarrit si dhe dy granata, njëra nga të cilat i kishte rënë në ambientet e lokalit dhe tjetrën e kishte në çantë. Fillimisht i riu ka qenë i ulur i vetëm në kafe, ndërkohë që menjëherë pas mbritjes së vajzës ka nisur dhe konflikti mes tyre. Ai e ka tërhequr atë për disa metra zvarrë dhe më pas e ka qelluar me armë zjarri duke e plagosur. Sipas policisë, Fasil Likaj dhe 20 vjeçarja nga Berati, e cila ishte studente në qytetin e Vlorës, kanë pasur një lidhje dashurie, por së fundmi ishin ndarë.